Tesëra e partisë dhe bindjet politike nuk do të ndikojnë më në emërimet të mësuesve. Para se të punësojnë të gjithë arsimtarët e rinj, por dhe ata me përvojë që aktualisht nuk janë në punë, do t'i nënshtrohen provimit. Njohuritë e tyre dhe rezultatet e testit do të përcaktojnë vendin e punës. Së shpejti, Ministria e Arsimit do të hapë portalin online Mësues për Shqipërinë. Në këtë faqe do të bëhet regjistrimi mësuesve kandidat, të cilët do t'i nënshtrohen në të njëjtën ditë provimit. Një mësues që kërkon të punësohet do të bëjë një konkurim të hapur. Konkurimi ka dy pjesë, ka testimin, ka edhe dosjen personale. Pra që një mësues të punësohet, duhet pa tjetër të marri pjesë në testimin mësues për Shqipërinë. Nëse nuk merr pjesë në këtë testim, atëherë ai nuk do të ketë pikët për të konkuruar dhe për të marrë emrimin e përcaktuar. Testi do të përgatitet dhe korrigjohet nga specialistët certifikuar të Ministrisë së Arsimit. 70 janë pikët maksimale të provimit, por edhe me përfundimin e këtij procesi, mësuesi nuk e ka të sigurt kohën e fillimit të punës. Deri në krijimin e vendit vakant, ai do të qëndrojë në listë pritje. Jo çdo mësues që merr pjesë në testim, sapo të mbaroj testimin dhe do të punësohet. Ky është një pjesë e konkurimit të mësuesit për një vend vakant. Duhet të hapet vendi vakant dhe të punësohet mësuesi. Çdo drejtori arsimore do të ketë listën e mësuesve të testuar dhe rezultatet e tyre. Emërimi i arsimtarëve do të bëhet në varësi të pikëve të marra. Provimit mund t'i nënshtrohen edhe ata mësues që duan të përmirësojnë rezultatin e një viti më parë. Testimi kombëtar i arsimtarëve është një proces që bëhet për të dytin vit radhazi. Pa notën e këtij provimi, asnjë mësues nuk aplikon dot për punë.